Aksidentet e komunikacionit vazhdojnë të mbeten sfit për policinë e Kosovës teksa shqetësuese është numri i madh i tyre. Edhe në këtë muaj ndodhën shumë aksidente, teksa vetëm në 24 orëshin e fundit janë shënuar 4 aksidente, 3 prej tyre me dëme materiale e 1 me person të lënduar. Këtë raport e konfirmoi zëdhënësi policisë rajonale të Ferizajt Kanon Veseli. Policia rajonale Ferizajt ka ndërmarrë një sër aktivitetesh në parandalim të aksidenteve në komunikacion. Në kuadër këtyre aktiviteteve, policia ka shqiptuar 1.426 gjoba të komunikacionit, ndërsa ka hequr edhe 14 patent shofer për drejtusi që kanë shkaktuar kundërvojtje më të rënda në komunikacion. Referuar kësaj periudhe, janë raportuar 20 aksidente, prej tyre kanë qenë 10 aksidente me lëndime, ndërsa janë lënduar 15 persona, ndërsa kemi pasur edhe 30 aksidente me dëmë material. Ndërsa, nëse i referohemi, 24 orëshit të fundit në rajonin e Ferizajt janë raportuar gjithsej 4 aksidente, një aksident me lëndime ku është lënduar një person dhe 3 aksidente me dëmë material, ndërsa janë shqiptuar edhe 161 gjoba kundërvojse për drejtusi që kanë shkaktuar kundërvojtje në komunikacion. Ndërsa në javën e parë të muajit janë shënuar më shumë aksidente për shkak të qarkullimit më të madh të veturave, gjithsej 47 aksidente. Me bëni krahasim me javën e parë të vitit 2024, me javën e dytë kemi pasur më pak aksidente, për shkak se java e parë ka pasur qarkullim më të madh të automjeteve, dihet ardhja e bashkëdhëtarëve këtu, qarkullimi ka qenë më i madh i automjeteve, por kemi pasur edhe aksidente më shumë në komunikacion. Në kuadër të këtyre aktiviteteve, në javën e parë të vitit 2024 janë raportuar 47 aksidente, prej tyre 12 aksidente me lëndime, janë lënduar 13 persona, ndërsa janë raportuar edhe 35 aksidente me dëme materiale, nuk kanë munguar aktivitetet e policisë. Gjatë javës parë të vitit 2024 janë shqiptuar 1.525 gjoba kundërvojse, ndërsa janë hequr edhe 18 patent shofer për drejtusit që kanë shkaktuar kundërvojtje më të rënda në komunikacion. Policia apelon të gjithë vozitësit për kujdes të shtuar në komunikacion.